Gens Rulli ishte ministri i ekonomisë në qeverinë Berisha, u përball me një qytetar që akuzoi kokën e krimit, teksa doli nga SPAK pas marrjes në pyetje për hetimet e privatizimit të ish kompleksit sportiv Partizani. Kokë e krimit! Kokë punë sa i bëjë! Report të vëmë mëson se pas deklarimeve të Rullit në SPAK, do të pyeten edhe ish ministri i mbrojtjes Arben Imami, i shefi i shtabit Gjemal Gjungshi, biznesmeni Jamar Bërmaltezi dhe vjerri i tij, ish kryeministri Sali Berisha. Ky hetim po ndiqet nga prokuroria Enkeleda Milonaj, e cila ka regjistruar hetimin për veprën penale të pastrimit të parave. Më herët në SPAK kanë dëshmuar dy ministrat e mbrojtjes, Fatmir Mediu dhe Gazmend Oketa, ndërsa një ditë më parë dëshmoi dhe ish generali i brigadës Vladimir Qiriazi, i vetmi që kundërshtoi procedurën e privatizimit dhe e pësoi duke u përjashtuar nga forcat e armatosura. Qiriazi para medias tha se kërkesën për të firmosur një procedurë që ai e cilësonte të paligjshme, ja kishte bërë prori i tij, aso kohe ministri Gazmend Oketa.